dashuri, ty sa të urej. Këto janë fjalët që dëgjohen teksa Alvisa Qari është duke ngar makinën e saj. Ajo është duke u dhëtuar, mos ndoshta ajo e ndjen çdo ditë më tepër mungesën e bashkimit dhe sigurisht urren qenien më të bukur që mund të ekzistojë dhe padyshim që urren. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndjenjën më të bukur që mund të ekzistojë, dashurim. Dashuria është shumë e bukur për shumë persona të cilët din ta jetojnë, por për Alvisën dhe bashkimin nuk është një fund i bukur, pasi dashuria për ta nuk ka zgjatur deri në përfundim të jetës, dhe pikërisht nuk janë më me njëri tjetrit siç nisën të ishin në fillimet e emisionit. Alvisa ka bërë të ditur se tashmë bashkimi është duke ndjekur jetën e tij dhe ajo të sajën, por duket se partneri i mungon dita ditës akoma më tepër. Këtë gjë e ka bërë të ditur vetë ajo në rrjetet sociale, pasi në pas ndarjes nga bashkimi ajo pati disa ditë pauzë në profilin e saj në Instagram, por që tashmë duket se i është rikthyer rutinës të përditshme. Thank you.